Në fakt ai votimi nesër do të jetë i lirë dhe i drejtë. Sepse nesër është votimi fshet dhe gjithçka është e mbyllur. Ata njerëz që janë atje janë të gjithë ushtar ose jo ushtar, më mirë të themi robër të sekt organizatës Gülen. Pra nuk ka asgjë, asnjë surprizë. Atë që do vendosi organizata ose vet Güleni, mbas edhe drejt për drejt prej Amerike, ai do vendoset në kryet të Komitetit Musliman.